Gjensira të përshëndes, nëse mund të zbardhësh dëshmin e të riut i cili goditi me grushte 55 vjeçarin i cili përpasoi humbi jetën. Përshëndetje si burra, 33 vjeçari Rei Meta është marrë për disa orë me radhë pas ditën deri në orët e vona të mbrëmjes të dieshme nga ana e policisë së Florës për të sqaruar të gjithë dinamikën, por dhe rrethanat dhe motivet që e çuan deri në ngjarjen e rënd ku përpasoi si pasoi e disa grushtave që ai i dha një 55 vjeçari me të cilin sipas tij ka pasur konflikt ndërroi jetë në vend ngjarje. Konkretisht viktima është 55 vjeçari Armando Meshau. Duke referuar edhe burimeve nga policia e Vlorës dhe grupit hetimor që kanë bërë të mundur dhe marje në pyetje të 33 vjeçarit Rei Meta, ku i fundit ka pohuar se duke mohuar në fakt që ka pasur një tendencë për ta vrarë apo për të çuar deri në këtë fatalitet për 55 vjeçarin, ai ka treguar të gjitha rrethanat se si ka ndodhur kjo ngjarje, po ashtu dhe konfliktin me të cilin e ka pasur para disa kohësh. Për sa i përket kësaj ngjarje, fillimisht ai ka pohuar se nuk ka dashur ta qelloj apo ta godas deri në humbjen e jetës të Armandos, 55 vjeçarit, inxhinier me profesion inxhinier, por ka treguar se dhe ka pretenduar nga para grupit hetimor se 55 vjeçari e kishte shtyrë atë fillimisht duke e kapur me duar në fytyrë dhe në pjesën e mjekrës dhe më pas i ka thënë që nuk do t'i jepte atij asnjë shumë parash, para për të cilat në fakt është edhe piknisja e këtij konflikti që çoi deri në këtë ngjarje kaq të rëndë me vrasjen apo me vdekjen e 55 vjeçarit. Po ashtu nga ana tjetër ai ka pohuar se për sa i përket dinamikës apo mënyrës se si ka ndodhur kjo ngjarje, Rei Meta ka treguar se është takuar rastësisht me 55 vjeçarin në një internet kafe dhe 55 vjeçari ka qenë duke bërë disa dokumente, duke printuar disa dokumente. Me i herë, sa po e ka takuar aty, a i ka treguar se i ka kërkuar shumën e parave, por shumë parash e pa përcaktuar si pas dëshmisë së të riut, por me argumentin se pikërisht do para a i nuk i ka pasur borç, por kishtë ndërmjetësuar për blerjen e një si përfaqe toke për një trual. Vetë Rei Meta ka deklaruar para grupit e timor se para disa muajsh kishtë ndërhyr tek një tjetër person i cili kishte sipërfaqe toke për të shitur dhe kjo tokë do të blije nga 55 vjeçari Armando Meshau. Pikërisht ky person, sipas deklarimeve të Rei Metës, Meshau i ka thënë se nëse do ta kishte të mundur për ta marrë dhe për ta bler këtë sipërfaqe toke, atëherë do t'i jepte si një tip shpërblimi apo një tip kafe, një shumë parash, po sipas Rei Metës të papërcaktuar se sa do të ishte kjo shumë parashja i do të merte në formën e një personi që kishte luajtur rolin e sekserit, mund të themi, për ndërmjetësimin e blerjes së kësaj toke. Nga ana tjetër, Rei Meta ka deklaruar më tej se pasi ka marrë vesh se kjo sipërfaqe toke ishte blerë nga 55 vjeçari, ka shkuar disa herë ka takuar, në disa raste ka thënë ai takime dhe rastësore në rrugë në qytetin e Vlorës dhe kur ka shkuar për t'i kërkuar shumën e parave, ai ka pretenduar se 55 vjeçari nuk i ka dhënë asnjë shumë parash. Pikërisht për këtë shumë lekësh që është e papërcaktuar për grupin hetimor, nisur edhe nga dëshmia e të riut, edhe pse janë marrë në pyetje në fakt edhe familjarë të viktimës, të cilët kanë pohuar se nuk kanë pasur dieni për një debat apo për një sherr apo për një konflikt të tillë mes këtyre dy protagonistëve. Ende mbetet e paqartë në fakt e gjithë kjo ngjarje, por që dinamika për grupin hetimor tashmë është e qartë. Të pyes pak për momentin që ka ndodhur ngjarja. Ekspertiza mjeko-ligjore, çfarë bën të ditur se 55 vjeçari ka humbur jetën si pasojë grushteve që ka marrë nga 33 vjeçari apo në momentin që është rrëzuar në tokë ka goditur kokën në diçka që i ka kushtuar jetën? Nuk ka ende një ekspertizë të mirëfillt, paktën nga burimet të sigurta të grupit hetimor, nuk ka ende një ekspertizë të mirëfillt apo përfundimtare mund të themi, por ajo paraprake ka zbuluar që për shkak të grushteve, me disa herë me grusht që Rei Meta, 33 vjeçare, ka qëlluar 55 vjeçarin Armando Shao në kryesisht në pjesën e kokës dhe të fytyrës, dhe më pas ka rënë në tokë, pikërisht kjo ka qënë edhe
çështja fatale, mund themi, apo momenti fatal që i ka dhënë edhe humbjen e jetës 55-vjeçarit. Por, nga sa dhe vet Rej Meta ka deklaruar në polici, ka pohuar se është provokuar fillimisht nga 55-vjeçari, ky është një pretendim i tij që po verifikohet tashmë edhe nga ana e policisë, po ashtu edhe me dëshmi të dëshmitarve okular, të cilët në të njëjtën linjë kanë qenë po ashtu edhe ata, se sipas edhe pretendimit të 33-vjeçarit Rej Meta, se 55-vjeçari e ka provokuar atë, e ka qelluar, e ka sharë, e ka goditur veti pari dhe ai ka pohuar se unë e kam shtyr dhe kam goditur edhe për të vetë mbrojtur dhe për t'i thënë se shumën e parave që ai kishte premtuar do e mos do ja merrte një ditë, por duket se pikërisht ky konflikt ka çuar deri në këtë përplasje fizike të tyre. Dëshmitarët okular janë marrë në pyetje nga ana e policisë dhe çfarë tregojnë ata për këtë version ngjarje, nëse mund të themi kështu, pasi tjetër gjë mund të rrëfet 33-vjeçari dhe ndoshta ka apo jo përputhje nga dëshmitë e dëshmitarëve okular. Janë marrë të paktën 10 persona që janë shoqëruar pas ditën e djeshme, disa prej të cilve në fakt edhe në orët e parë të mëngjesit të sotëm, mes të cilve pjesa më e madhe e të cilve në fakt janë dëshmitar okular që ndodheshin në internet kafen në momentin që kanë ndodhur dhe ngjarja në qytetin e Florës, dhe pjesa tjetër janë kryesisht disa prej të cilve 3-4 persona të tjerë janë familjar të viktimës. Po ashtu, nga deklarimet që kanë dhënë edhe dëshmitarët okular, ka disa përputhje mund të themi nga verifikimet që ka kryer policia në lidhje me këtë ngjarje, qoftë në vendngjarje, qoftë edhe nga mënyra se si kanë deklaruar qoftë Rej Meta, qoftë edhe dëshmitarët okular. Edhe ata po ashtu kanë pohuar një pjesë e tyre, në fakt që kanë qenë dëshmitarët okular dhe kanë parë momentin kur kanë nisur debati brenda ambienteve, edhe më pas ka degraduar sherri po mes këtyre dy protagonistëve, kanë pohuar dhe këta dëshmitar në fakt se i pari që ka nisur debatin, mund të themi, ka qenë apo goditjen, mund të themi, dhe që e ka shtyrë, ka qenë vetë viktima. Pritet për të verifikuar akoma më imtësishëm nga ana e grupit hetimor edhe me kamerat e sigurisë. Por ajo që është mundur të fiksohet në fakt në një fragment shumë të shkurtër të rrezës së kamerës sigurisë që ka kapur momentin e ngjarjes, bëhet duke i referuar edhe burimeve të policisë, mësohet se për një moment 55-vjeçari e ka shtyrë me duar 33-vjeçarin duke u konfliktuar, mund të themi, nga, edhe pse audio nuk ka qenë qartë për grupin hetimor nga kamerat e sigurisë, por pamjet kanë treguar se ka pasur një debat fizik mes tyre fillimisht dhe më pas me sharje apo ofendime dhe më pas ka degraduar deri në goditjen me grushta. Gjensira, unë të falenderoj për detajet më të fundit në lidhje me këtë ngjarje. Sigurisht, nëse ka zhvillime të reja, do të lidhemi sërish bashkë.